Francis. Hey, sen ne? Sen neyse kayayım, sus iplas. Çiz yaptı son. Po, uzatayım sus. Kalemani şpef. Ha, ho, dreki. Te, kishë shfregon në biçikles, mësusit. Jo, zotim sus, e të shfry u ami. E shfry ami? Ami. E ka, më që ke shfry, ja? E ke pa të si ke dërku mësusit? Unë si jam spion. E ta falë, zoti. Pash, zoti, thoi zjo mësusit. Gjithë që ke pa dhash, sa vjetë ke njën klasë? Kishte shkollë në fshatin tonë. Ja, e, vishte mësimin e to, të ma në me ju. Se dash në nëzënës, kine për mësim bitare. Se kine për të mësu, shkojnë një zhë. Dhe! Kaloj dhe e ti. I në ki gjëja të shti. Po pse ke gjëja, zotim sus? Po dhe ti kelim shpit që dhe vi festë bitares, ne i në mrape, një kelim shkojnë, shkim ki gjëja, direkt ne. Ha, shkim ki gjëja. Ha, shkjove, po. Gjë e madhe e shtypit, gjarë pri, gjë e vogle e shtypit. Po dhe, po pëjtët se jam umë susit to. Gjë e vogle e shtypit, le prit. Ha, nuk fi dhe me gjë, po, po. Gjë e madhe e shtypit. Jelefonte! Zbida? Që kërë? Filon me e. Po jo të jo. Le, vishte mësimin e to, kërë më në shpef jetë. Sëtë kesi mësosit të bo në ne për pradhë, ki në për të bo, padhë në gjithë gjile zelis. Po, gjegjele zalia, zotë mësus, qa e ka ali pashte pelenën? E ka pas motër më duket. Zotë mësus, ha? Po dhe gjergji dhe aliu janë të dy burra. Pa prapa ka qenë gotë sëtezë shëta. Po kush ishe motra e gjergjit? Motra e gjergjit ishe matu me i burë në vetë që e qute emnin Gjitan. Gjitan? Pa. Gjitan. Teshte, vishte me mësusin. Gjeja, gjegji ishte i gjone. I gjone. Po, gjegji ishte i gjate. I gjate. Gjegji ishte gjinaf. Gjinaf. Vishte, gjegji kishte gjash pjag. Nën. Ja nënë të kishë mësusti. Nënë? Pa ja nënë, se nëna nuk vizhë me gjë. A me qa fillon nënë ta? Nëna vizhë me u. Gjove? Gjash. Gjegji ishte pa pun të nëmru pjak, gjegji. Pa hed ishin gjash pjak. E në unë e gjegji me nevra e në tha. A gjelus, gjelus, tha. Baloz, baloz. Pa ja pra se belozi nuk vizhë me gjë. Gjaloz, gjaloz, po. Gjaloz, gjaloz. Beloz i vishda me ke. Kaloz, kaloz. Po, qeshto, keshë mësusi. O, ne, gjegjë, shkof gjegjë ato në fushën e i tha gjelozit. O, gjeloz ta, ne dëzajnë e bashta. E, hudhi, moj, gjelozit të puzën, keshë mësusit, e. E, hudhi, gjelozit të puzën, hudhi, e ne t'i pjullin gjeshmit pash t'i për dheut. Po. E kapi zjegji ta puzit keshë mësosi, a udhi zjegji ta puzit, e neti zjegji ata pionin të i për dhe, të neti gjesh përsh! Pët keshë mësosi! Qimi i fjallë të keshë mësosi? Ka bë pirunit gjergji! Po, qeshtu! E neti zjegji ata që dullë ata bërëzim! Bërëzim? Po! Po më duke se fitoj Tirana! A se ke menin ke shkodhët e ja! Gjithë mi ven e kini menin jo. Jo, jo. Se to këtope kini, këtope. Qike? Më mungon... Më mungon pizia.
kush me nga të keqim susit, e? Më nga pizia. Më nga pizia, e? E. Po pi vete ke mësu? E jo. Mësëje pra, mësëje. Po. Gjem susit të... Po malet e Shqipëris. Pa leta te, pa gjem muj, e? Që jim botit zonë si të sedere? Gjem susit te. Si vishda pizia se se mamën. Aj zjeta. Unë hap kratë, thiru pa. Fiton. Pi mes jush kam shinru. E ne jam të pivillu. Që t'i bëj shik drit, se di si i një mizit. Ku t'u mvreni si këm vdek, mas u mvreni si këm vdek. Jam i gjav, e jam shiri, ju kam dhim pa të kalli. Jasht. Ha? Jasht nga Portugalia. Largo nga Portugalia. Ik nga Portugalia. Ra, ku ka dhe që mësus nuk bën. Ik, dinë jasht. Më si të mu për jashtë, të mu të, ha? Pa ujë mësus si to, e mësus si të zonë si për jashtë, të thash. Ami, ja. Ami. Fishe që bëngës. Ami, nëzire për jashtë. Ha, ha. Ha, ha. Ku shete? A së të vjetë të pri? A te më kishe shfë e gomë në bëshilecë mu, ha? Pa dashi. Gjëtë është te. Uh-huh. Piset më rojë kja pradhe në pizia, më rojë në për të këdhëja.